Gjykata e posaqme kundër korupcionit dhe krimit të organizuar i ka komunikuar masën e siguris, arrest në burg i lirë Selmanit. 35 vjeqarë u arrestua 2 ditë më parë në zonën e gjamlikut në kure qytet, shumë pran vendit ku ka ndodhur vrasja e Santiago Malkos. Selmanit dy shocë është i përfshirë në ekzekutimin e ishe efektivit të policisë. Në seancën për caktim të masës të sigurisë, Selmanit ka qëndruar i heshtur për balë gjyshtarit Lodian Kurushi. 35 veçari ka mohuar akuzat dhe është preur së të të fliste në një moment të dytë. Ndërko, prokurori Behar Dibra ka relatuar provat që rëndojnë nda i duke theksuar se Ilir Selmani ka pasur djeni për atentatin dhe roli i ti ishte që të siguron të makinat e të mbante në në Santiago Malkon. Ndërsa avokati Selmanit, Ilir Murati, ka kërkuar që të njëj me provat duke theksuar se organi akuzës duhet që të paraqes prova për të gjithë dëshimi të arsyshëm. Avokati Ilir Murati është preur se do të bëjë ankimim të vendimit. Burime nga brunda gjukate stanë për ABC News se prokuroria e posaqme nuk ka para që prova të reja në seancë përveç dëshmisë së dhe nga blendi teta. Kuj fundit është arrestuar disa dit pas në gjarjes që ndodhi më 27 gushtë 2019 në rrugën Gjanfiz e Keko në kërë Të dyshuar si të përfshirë në vrasen ishë efektivit të forcave të policisë Santiago Malko, janë antarë të klanit duka, prokuroria dyshon se këta persona janë larguar i ashvëndit dhe i ka shpalur në kërkim dërkomtar. Të dyshuar janë, dy vlezdrit Leonard dhe Liz duka, Gjoni Nica, Orteon Loka, Aleksandr Mangjaku, Drita Nagaj, si dhe Fatmir Yseni, i njohën dryshe me nofë këndoqja. Prokuroria pretendon se personi që ka qiluar kundretisht efektivit dyshot i jetë pikërish Fatmir Yseni.